Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë aktualitet, ku do të ndalemi me disa lajme të zgjeruara që lidhen me situatën në Serbi dhe në Kosovë. Duket se Serbia nuk është e interesuar për paqen, ja çfarë po planifikon Vučić. Ky është lajmi i parë i zgjeruar. Ekziston një probabilitet i madh një sulmi tjetër terrorist ndaj Kosovës nga Serbia. Pas përlajmërimit të kryeministrit Albin Kurti se Beogradi po mobilizon grupin terrorist të ishnën kryetarit të listës serbskja Milan Radojčić, i cili priu edhe grupin terrorist që në 24 shtator sulmua pikërisht Zveçanin, pas një tentative të dështuar për të aneksuar veriun e Kosovës. Dislokimi i sistemeve kundrajrore në afërsi të kufirit me Kosovën nga Serbia, për kryetarin e lëvizje socialdemokratike të Vojvodinës, Nenad Çanak, tregon se Serbia nuk është e interesuar për paqe dhe ai kërkoi nga qeveria e Kosovës që të ofrojë një siguri për të gjithë qytetarët dhe të marrë të gjitha hapat e nevojshme në këtë drejtim. Dislokimi i sistemeve kundërerore pran kufirit me Kosovën sigurisht nuk është shenjë deeskalimit. Riorganizimi i terroristëve mund të nënkuptojë vetëm përgatitje për aksionin e radhës terrorist. Prandaj kur këto të dhëna i shtohen paralajmërimit të presidentit Zelenski se Moska po punon për destabilizimin e Ballkanit, është mjaft e qartë se ekziston një probabilitet i madh për një tentativë tjetër të aktivitetit terrorist në territorin e Kosovës së Çanak. Pas Kosovës, sipas Çanak, i cili ka qenë deputeti i Parlamentit të Serbisë dhe ish president i Kuvendit të Vojvodinës ndërmjet viteve 2000-2004, një vatër e nxehtë me tensione është edhe në Bosnjë dhe në Hercegovinë. Teksa ka përmendur dhe afërsinë midis presidentit të Serbisë Vučić dhe presidentit ultranacionalist të Republikës Serbskja Milorad Dodik. Besoj se në periudhën e ardhshme do të jemi jashtëzakonisht të kujdesshëm pasi një pikë tjetër potenciale nisjes operacioneve luftarake Republika Serbska tashmë punon hapur në këtë drejtim, siç dëshmohet nga komunikimi i shpesh mes Dodikut dhe Putinit. Gjë e rëndësishme aktualisht është të frenohen ekstremistët nga të gjitha anët dhe me çdo kusht mos lejohet që asnjë akt individual i dhunës të jetë pretekst për një konflikt të përmasave më të gjëra theksoi Çanak.